duhet të ikim bojkotit. Ka marrë fund koha e bojkotit. Ne duhet të rikthehemi në institucione dhe duhet të diskutojmë realisht. Edhe nëse ne gjykojmë apo mendojmë që majoranca nuk e ka seriozisht, ne përsëri hodhëm këtë platformë që unë sapo e thash, ne vendosim kriteri që majoranca nuk i ka bërë, ne nxorëm kandidat që majoranca nuk i ka bërë, por duke qenë se kandidatët realisht. Pra ju pretendoni që jeni konform rregullave, le të themi, të absolutisht. Edhe një marrëdhënie fair, nëse majoranca realisht e ka seriozisht që ajo do një konsensus për këtë, ne po themi mbyrëm. Ja ku janë 6 figura, 6 kandidat, por kush është problemi? Pse u tërhoq majoranca? Pyetje që për shkak mediat në përgjithësi nuk e bëjnë. Kur ndodhi? Pyetur zoti Balla. Në ç'moment moment ndodhi? Ndodhi në momentin që ndodhi në momentin që opozita, Partia Demokratike, grupi parlamentar nxori emrat. Secili nga këto emra absolutisht Edi Rama nuk e ka të lehtë ta peshkojë në thojza. Nga këto figura që ne nxorëm, nga 6 figura që kanë mbetur ose nga 8 që ishin. Pra është e vështirë. Kështu që për sa kohë Edi Rama nuk ka figurën që don të zgjidhë në karrierën e presidentit. Është ajo që absolutisht po. Ka thënë zoti Ali Bey, është i paracaktuar. Absolutisht po. Ai nuk ka figurën që kërkon në grupin tonë parlamentar dhe kjo është arsyeja që ai refuzoi dhe u tërhoqi nga marrëveshja. As një shpjegim tjetër nuk ka lidhur me këtë çështje.